Trajneri i Vllaznisë Luan Zmijani është shprehur optimist për takimin e ditës së shtunë ndaj UTS Durrësit. Tekniku i Kuqebluve pas dy javëve që ka patur në dispozicion për të përgatitur skuadrën, e shikon atë të gatshëm për të arritur një fitore ndaj një ekipi që gjithmonë ka qenë i vështirë për të mundur. Skuadra është gati. Kanë kanë dy javë, java pas sidomos me ngarkesa anën fizike kena punu, java dytë kena hin ciklin e kampionatit. Mendojmë që jena gati për me lanë më atë miren nëj të ucë. Unë gjithmonë kur hi të i neshe nuk me nëj barazimin apo fitoren, pse jo dhe humjen. Tre rezultatet janë tavolin. Ne kena bëhë hizmetin gjatë ty në dy jave për me marë tre pikshin edhe kështë do t'him fush për me fitu. Ndër të tjera, a i ka folur edhe për dëmtimet që do t'ketë për këtë sfidë? Sigur ta është boci që ka dëmtim në tendin, kena hakajnë, po ashtu edhe i dëmtum në tendin, kurse pjesa tjetër pyesim nesër dhe vendosim nesër. Po ashtu në fund të intervistës së tij, Zmijani ka kërkuar mbështetjen e tifozëve në këtë përballje. Gjej rastin me i bëu thirrje tifozëve Shkodran edhe dashamirësve të futbollit që të jenë pranishëm, sepse na do të vazhdojmë, do të mundojmë për me dhënë maksimumin, për me ndërruar ngjyrat e skuadrës tonë, por ashtu edhe qytetin. Takimi mes vllaznisit e UTS do zhvillohet ditën e shtunë në orën 13 në Loro Boriçi. Kjo ndeshje pritet të tregojë një tjetër fytyrë të skuadrës shkodrane, e cila është shprehur e bindur se do të respektojë deri në fund kampionatin.